e të tjerë dhe nuk besoj që do t'jenë nën presion për këtë ndeshje, pa marrë parasysh se çfarë atmosfere do të krijohet nesër në stadium. Ndoshta pritet këtë tensione mes dy palëve, por këto besoj që nuk do të ndikojnë as pak në paraqitjen e kombëtarëve të Kosovës. Vetëm enigma që mbetet ende është raportuar për diçka të tillë, po përmeni që edhe mund të ketë tensione mes tifozëve në këtë rast dhe rikujtojmë që Slovakia nuk e njeh Kosovën dhe ndoshta do të mund të jetë një gjuhë e përdorur nga tifozët, siç ndoshta ka ndodhur edhe në shumë ndeshje të cilat Kosova i ka pasur me shtete mosnjohëse. Ka pasur në fakt raportime të tilla, mirë pa se çfarë kemi pasur rastin që ta shohim sot, sidomos në qendrën e qytetit të Bratislavës, ku kishte një numër të madh të tifozëve kosovar, nuk kishte diçka ndonjë tension ndërmjet të dyja palëve. Gjithçka mund të ndodhë nesër në stadium. Dardanët e kanë publikuar edhe pikën e grumbullimit, adresën aty ku do të grumbullohen dhe nga aty do të nisin karavanin drejt stadiumit. Nuk besoj që do të ketë tensione të razira për shkak që do të jenë në stop në përcjelljen e policisë. Faleminderit shumë Lorik dhe Florian për të